Po kemi vitën e sotshme, kemi sfidën me tacos, edhe do takojmë Artiolin në të ardhë. Se di ku është, ai më tha mua se jam të afër. O vllai, ke parë një çun. Sfida është me Whisper Challenge, po sfida është e atillë që qofse nuk e gjen dot fjalën, ke dy mundësi zgjedhje me sy mbyllur, që është një me super super chili sos që është super djegëse. Pastaj kemi dhe salcën, do të thonë është pa salcë, kjo është thjesht tacos normale dhe është tamam. Ai nuk e di se ku shkoi Artioli. Se marr vesh këtë njeri më. Neve këtë sfidën sot do të ta bënim jashtë në natyrë, po thjesht se po binte shi sot na u prishën të gjitha planet Pse edhe. rre, valla? Po mos e rre ka shumë apo? E ke, se ke ndalu ti? E, për ti shakave siç ju thash, sot ra shumë shi edhe thjesht nuk patëm mundësi ta bënim sfidën jashtë. Se ke rre ti ke. A, se ke ndalu vitin ti? Se kam ndalu videon ta plak. Edhe siç po thoja, herë tjetër është bëni shumë like te kjo video, shkojmë te këtë video te 1500 like. Te 1500 like edhe bëjmë part dyshin në natyrë. Kjo sfidë është me taco, sa kupto, po sfida tjetër nuk i dihet. U, çu më është sonat? Çu më është plak. Më me vajt në Egjipt. A do shkojmë në Greqia në Egjipt? Ky jemi në ndroq, valla. Po qa, do na japësh në lek? Do më thënë kush fiton apo jo? Ha, sot nuk ka asnjë lloj leku, të na janë bërë bajat sfidat me lek, po sot është janë tacosat me salcën më ekstreme pikante që është në univers është kjo. Do e kemi me radhë, do më thënë, ai që humbë Whisper Challenge-in, ai që nuk e gjen fjalën, dajnë njëra nga ato plak. E do bëjmë sy mbyllur, do gjejmë sy Po, mbyllur. për shembull humb Dani, do e hedhun salcën të njëra prej këto dhe do zgjedhi Dani njërin. Okej, volumi është në fund fare i kufjeve, edhe fjala e parë është Red Bull. Red Bull. Apo të ngjoj? Fiks fare plak, je shumë ball. Red Bull. Je e bukur. Rrofsh edhe ti shpirt. Ti Red, po e bukur, s'ta dhash një. Red Bull. Red Bull. Më vdiq kjo kënga, olla, ma daullën, iku daullja. Red Bull. A ke burr? A po më gjon? Jo. Red Bull. Më hëngsh muti. E ngjova, e gjeta? E hongsh, po. Red Bull. A është një fjalë, o plak? Tek fjalë. Red Bull. A është një fjalë, mur? Po. A, Red Bull! Red Bull. Okej, loja e parë e kalamajve fitoi ky, kështu që vari lësht. E kam unë tani rastin, okej. Vendose. Po ngjon? Go boxer polo quando non avete Apo ngjon? nessuno mi stava Po dhash një, apo ngjon? Ha? Ta vë. Tash i fjala, do i them fjalën sufllaqe, okay? Sufllaqe. Sufllaqe. E vërtet? E gjeta? Seriozisht? Ajo duket, nejse, nejse, hajde. Loja e dytë e kalamaj. Okej, e dyta e kalamajve tani do nisim shpejt. Edhe çfarë është e dyta? Kontroll. E dyta është karikues. Karikues. Karikus, e gjeta? Po pse janë kaq të lehta ato fjalët, më valla nuk e kuptoj. Ne. Gjeni e fjalë më të vështirë, burr. Karikusin shiku e ka budallaj, më thot karikus. Fjala është bilardo. Gati. A je gati? Je gay. Bilardo. Pilaf. Po plak, prit. Nga sa mundësi ke në alla? Nga 5. Pesë mundësi, po. Bilardo. Ma edhe një herë? Bilardo. Bilikaçe. Qa thumër dhe u? Bilikaçe janë llastiqet, i thon disa. Bilardo. Pikanto. Bilardo. Tre herë ka bërë të Si e ka? Bilardo. Nuk e kuptoj o plak. A, se kupton? E. Po ty ishte gjitha, plak. Ah. Ty ishte E. Bilardo. Tek emër është, tek fjalë. Po. Benardo. Ore nuk është emër Robi, olla. Katër herë ka provu, ë? Hera e Ah, fundit. okay. Hera e fundit. Hera e fundit. Hera e fundit. Bilardo. Bastardo. Bilardo, olla. Ça? Bilardo. Mos ja, po qa bilardo, burr ti vive rasën në burr. Ça, kam Gati, deri mbyll- tani. Ha, ke Po hidhi limon paktën, që të del tamam. Mbyll syt, me çfarë janë me atë pirurin, shkon asnjëri piru tamam. Ha, olla. Okej, na mbaj këtë kapele tani këtu. I sigurt që nuk shikon. Mirë, gjithë të ti, edhe pse e ke bu këtë shif andej. Okej. Gati. Gati. Sallas bie. Po hidhi limon paktën, por mos del tamam. Mos Që, kujtoti se limoni do të shptoje? Aha. Si dhe majtës apo djathtas? Jo, se ashtu gënjendi, po ta kap me dorë vet. Ku jo, ku janë? të Majtas dyja? apo djathtas? Ku janë të dyja? Njëra është këtu, Aha. tjetra është këtu. Unë them këtu. Do marr kët. Okej. Kët, prit. Kët do zgjedh. Sa ma thon. Shpëtoj, shpëtoj, hajde, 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 hajde. A e hodhe limon? Jo. Ta bëjmë tamam më burr. Po, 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 kujde i bi kjo, olla. Hajde. Hajde të bëft mirë, Dano. Edhe të ngec në i copë në fytyrë, jo pricimi. Disa e mirë o plak dhja ratën. Unë dhe ati drita të pidheni. O pallka. Te raundi i parë shpëtova, tani është Toli. Okej, fjala tjetër është Filxhan. Filxhan. Nuk thash e gati, thash filxhan. Ta vere, vet. Për pak fare, e ngjashme. Full. Dy gabime. Oh, Dano se harrova. Filxhan. Ajo thot pak. E qa du unë e bëj se o jemi Filxhan. Fizdër. Filxhan. Drit. Fishek. O tha dy, drit fishek. Qa e u plëtuan e? U plëtuan? Më vjen shumë keq. Po, bero. Ja them që pa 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 breshëri, edhe e gjitha tek e para ishte vezë, plak, fitove. Vezë? Po. Po merr pall. Se më i pështynë. Ndaj ngjesh kështu. Mbyllë, mbyllë, mbyllë. Dali vut një trutë llumi të time. Ah, Okej, Allah. zgjidh plak, zgjidh, zgjidh. Prit, prit një sekond. Njëra ashtu, tjetra këtu, ë? Dale, një është këtu, një është këtu. Zgjedh këtë. Këtë këteja. Po. Po, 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 drejt që shpëtoj, jam. S'ka gjë. Imagjino, imagjino si do bëhet ai robi që do provoj këtë salcën të çmendur valla. Prap prap shpëtuam, prap prap Shpëtuam, shpëtova. shpëtuam. Hajde na bëft mirë. Prit ma furnizimin tjetër. Raundi tjetër plak. Kjo këtu është edhe me pikante, ndërsa kjo këtu ka vetëm, nuk e di a duket plak, po thjesht kjo është pikantja. Po, Kjo këtu ka dëma. normale. Dal t'ja nisim muzikën. Plak. Fjala e dytë është Birila, Birila. Hajde. Birila, A? Birila. Është llafi i keq, se po më duket si llafi i keq. Ja, Jo. Ha, Birila. parulla, Iku një. Birila. Penalti. Aty afër, ja si puna jote me penalti kështu vjen. Ose jo, ti më shumë je offside shumë nga natyra nesër. E the. Penalti. Jo prit se Ha, Birila. pastërma. Aty afër, je Po, valla, e je shumë afër. Ha, Birila. pi. Jo, jo, jo. Qa është pi? Nuk Birila. Pizzeria. Afër, o, më afër. Kreperi. Jo, mos e quaj këtë, mos e quaj. Jo, jo, ka, era. Bëj shaka, po mos e quaj këtë. Jo, jo. Me hungre tash. Edhe një mundësi. Birila. Edhe një herë, Birila. edhe një herë. Birila. Nuk e di. Po tha thuje. Birila. Tha po. Një tiliria, ta the o plak. Jo? Bravo. Po? Na më mirë. Qa do më thënë Misi Liria, se unë se kam gjënë erë të Një tjera. Shqipëria, ku di më, ka, ta thotë. Kjo këtu është pikantja, ë? Hajde tani, njërën e ke këtu, Ku? njërën këtu. Një këtu, një këtu. Po, njëra këtu, tjetra këtu. Ta këtu. Kjo në këtu? Po. A ka? Shpëtoj, Allah, shpëtoj prap, Allah. Shpëtoj prap. A, Dano të bëft mirë, Dano, ua, si Na, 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 na. Ua, si kështu valla, da gjej i këngë tjetër. Da gjej i këngë tjetër. Unë për 2 sekonda Danieli do e ketë mbaruar këtë. Plak, ja shpejt ma furnizimi tjetër, plak. Edhe erdhë. Real Do i bëj edhe të tjetrën me salsë pikante. Okej, që mos të kuptohet, do i hedh poshtë asaj dhe pas i lart do hedh këtë budallikun lart që ka është mishi edhe këto domate të tjera. Okej, siç është salsa këtu? Se prit, prit se ka gjësh pak, po të ja hedh tam. Uf, sa shumë i hodha e këtë tele. Duket se nuk kuptohet. Ja një sekondë o plak se po marrin telefon në shtëpi. E kalojmë këtu. Kjo është adjeksia që se kanë ngrënë akoma deri tani. Kurse kjo është ajo e fshehta. Gangster, e po si qyre Allah. Sa, shqyta o kra, valla, të shpërthy. Fjala tjetër është Metalurgjiku. metalurgjik. Është qarë, o plak? Jo, është fjalë e lehtë e urtë shqiptare. Qa është re? Është fjalë e urtë shqiptare, e përdorim në përditshmëri. Qare? E përdorim në përditshmëri. Metalurgjik. Minushë. Pa afër afër je. Metalurgjik. 2000 lekë. Ja ka 10 velat. Metalurgjik. Peshkaqeni blu. Hëc. Ka thënë tre fjalë tani, tre fjalë. Metalurgjiku. O plak, që është kaq e madhe, valla? No plak. Metalurgjiku. Ta vëmë të vështirë. Pitagora. Pitagora, okej. Fjalën e fundit. Metalurgjiku. Ta puta kot tani dha që ka bërë. Edhe një herë, edhe një herë. Metalurgjiku. Petaniku. Petaniku. Sa fjale ishte? O, po s'u na gëzu o plak, metalurgjiku. Ja, ka, luj ato, valla. Ti mbyll syton. Ta ngjoj edhe këtë Po, këngë se mbylli, të bukur. mbylli syt plak. Gjoja të këngën. Vërdo? Kjo është kjo është tamam. Kjo është ajo e fshehta. Njëra ashtu, njëra këtu, ë? Po. Majtas. Majtas. Po. Okej, shpëtova, plak, prap, si ka mundësi e. Na, tregoj që ka shpëtuar. Kjo është pikante, duhet lart. Hi. Hi. Si ka mundësi shpëtova, o plak, dhija ra. Normal, alla, prit, prit, ma nis gjikat muzikën. Se vinte shumë kështu kjo. Ha? Ke hu gjolla, Jo, do do të t'ja di racën, o plak. Do të Do është dhe ti me rëp shtëpi. Kam thënë be do i ha shtëpi tjetër. Po, ja tani direkt. Për zotin Kemi po. videon tjetër. Jo, tani. Okej. Tani do hash tjetrën. Okej, do ha edhe unë. Hajde am të dy. Kam zënë be haje, ë, mos ja di racën. Okej, kapshoj. Ku që, po lege?